Serbenci moshë imat problema, ne këtë ja, shpezënje krivishno gonit. Ja, në programin Mirë Mëngjes Serbia në televizionin Happy, ishte i pranishëm presidenti i SRS-s Vojislav Šešelj, i cili deklaroj se ka në plan të blej një shtëpi në qendër të Preshevës. Kosova në përgjithsim betet në Serbi, është autonomia që mund të jetë një nivel më i lartë. Katër komunat serbe nuk janë vënë në dyshim. Preshevë, Bujanoci dhe Medvegja, as që mund të diskutohet për to, tha Šešelji. Kam dërmen të blej një shtëpi në qendër të Preshevës dhe nuk ka asnjë mënyrë që dikush të mund të më ndaloj. Do të ishte një kaos. Takimi im i parë me shqiptarët ishte me ata që prisnin dru. Ku jetova, ata ishin njerëz të mirë, ka thënë Šešelj. Bujanovac, Preshevo. Ma nema razgovora o Preshevu, Bujanovcu i Medveđi. Nema razgovora. Možemo samo da se dogovorimo, pošto ima i na ovoj zelenoj površini neki srpski sela koja su potpuno izolovana, da se civilizovano razmeni stanovništvo, da Srbi odatle odu u Preševo, a da iz Preševa lepo Albanci se premeste u ta sela. Ja inače planiram da uskoro kupim kuću u centru Preševa. Već sam moje agente poslao na teren. A bit će srušena? A ko će je srušiti? Albanci. Moju kuću da sruše. Da li si ti Mariću normalno? Pa nemoj tako i to. Si bio u crnoj? Një gjë të tillë qytetarët e komunës e Preshevës nuk e besojnë, kështu deklaruan. Pa nuk vjen, be veç thojnë që shtonë se zbesoj që i ven. Nuk e besoj ata në hiqë. Haj, kryetari me ardhën këtu në Preshevë, këtu në neve në kalonë, do të gazepi që ka imi. Do të gazepi që ka hjekmi këtu na. Se haj, me ardhë për Beogradit e Mustra që nuk këtu, hisë nuk ma merë me një bile. Valla, izdisha me thonë. Zbesoj që e blimë bërë njësëto. Zbesoj, po me ditë. Si me vlerësua, jo është keqë, shumë keqë është. Zdo të me leju me amblek të shpi. Ndonë se Lugina e Preshevës po zbraze gjdo dite më shumë, tani del në opinion dhe dëshira Vojislav Šešeljit se ka shpre interesim për blerjen e një shtëpije në Preshevë.